Më shumë se 14 milion njerëz në vit preken nga kanceri në të gjithë botën. Rreth 8.2 milion njerëz vdesin nga kjo sëmundje. Shqipëria është një nga vendet me prevalencë të lartë të sëmundjeve kancerogjene, ku çdo vit regjistrojnë mbi 5500 raste të reja. Një pjesë e mirë e këtyre sëmundjeve sot po kurohen nga vaji i kanabisit. Maqedonia, Gjermania dhe shumë vende të Bashkimit Evropian e kanë legalizuar prodhimin e kanabisit për sektorin medicinal. Ndërkohë, në Shqipëri, përfundon në burg nëse prodhon vajin e kanabisit. Le të kthehemi pas në kohë, të shohim nga fillimi historikun e përdorimit të kanabisit si medikament për trajtimin e sëmundjeve të ndryshme. Duke rrëmuar mes fletëve të historisë botërore, gjetëm se kanabisi është përdorur 6000 vjet më parë në Egjipt, Kinë dhe Rom. Kanabisi është përcaktuar si ilaç për trajtimin e mbi 100 sëmundjeve nga perandori Shen Nung. Gjatë kësaj periudhe, u përdor për të trajtuar një sër sëmundjesh të tilla si epilepsi, tërbimi, ankthi dhe bronkiti. Ndërkohë që 1550 vjet para erës sonë, papirusi mjekësor egjiptian vlerësonte se kanabisi mjekësor trajtonte inflamacionin. 207 vjet pas erës sonë, kanabisi është përdorur si analgjezik. Pasi përzihej me verë, më pas ju jepej pacientëve para operacionit. Përhapja e kësaj bime u bë nga tregtarët e kohës. Ata e transportuan nga India në Afrikën Lindore dhe më pas u përhap për trajtimin e malarjes, astmës, etheve dhe dizanteris. Spanjollët rreth viteve 1500 e përhapën kanabisin në Amerikë, ku përdor për qëllime më praktike, si litar ose rroba. Sidoqoftë, vite më vonë do të përdorej si një ilaç psikoaktiv. Por pavarësisht historikut që kishte bima e kanabisit, në vitin 1937 u ndalua të përdorej dhe shitej në SBA, duke u cilësuar si drogë. Të njëjtën gjë bën edhe shtetet e tjera në botë, duke e cilësuar si drogë dhe ndaluan përdorimin e saj. Në vitin 1964 u bë zbulimi i strukturës molekulare të THC-s, një përbërës aktiv i kanabisit, nga kimisti izraelit Dr. Rafael Mechoulam. Ndërsa në vitin 1988 u zbulua receptorët e CBD-s. Receptorët e kanabionidit CBD1 dhe CBD2 janë disa nga neuroreceptorët më të bollshëm në tru. Kështu, zbulimet e fundit shkencore bën që kanabisi të vlerësohet përsëri si një bimë çuditëbërëse për shëndetin e njeriut. Gjatë viteve 2000 në vazhdim, ka nisur legalizimi i kanabisit për qëllime mjekësore në shumë vende të botës. Tregu i kanabisit medicinal në kontekst regional dhe global është trefishuar viteve të fundit dhe në këtë këndvështrim ne kemi parapar që të legalizojmë aktivitetin e kanabisit medicinal. Lejohet kultivimi i kanabisit medicinal vetëm për qëllime mjekësore dhe shkencore në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Vitet e fundit, interesi nga industria globale farmaceutike është rritur për kanabisin. 10 kompanitë më të mëdha farmaceutike në botë, që numërojnë mbi 1.7 trilion dollar, kanë thyer syt nga kanabisi mjekësor. Këtu mund të përmendim kompaninë Johnson & Johnson, që është më i madhi, me një qarkullim xhiroje prej 374 miliard dollar. Kompanitë të tjera që operojnë edhe në tregun shqiptar janë Pfizer, me kapital prej 241 miliard dollar, Novartis me 208 miliard dollar, Sanofi me 107 miliard dollar e shumë kompanitë të tjera. Bima e kanabisit është përdorur si ilaç për 6000 vjet. Sidoqoftë, ka ende një debat të konsiderueshëm për rolin që luan sot në kujdesin shëndetësor. People have to understand that the cannabis plant has been used from the beginnings of the humankind. For example, in Macedonia here, there has been a study made from international scientists who analyzed fossilized pollen, and they found that we have, similar to this strain of cannabis, we have growing here
One was near the Ohrid region, and the other one was near Strumica and Gjevgjelia region. Aktualisht, ka pothuajse 400 prova klinike aktive dhe të përfunduara në të gjithë botën për rreth cannabidiol CBD. Ky lloj përbën 40% të ekstraktit të bimës kanabis. Kanabisi mbështetet në vetit terapeutike të CBD dhe studimet e fundit sugjerojnë se mund të jetë i dobishëm në luftimin e një sër gjendje shëndetësore, siç janë epilepsia, skizofrenia, skleroza e shumëfisht, migrena, artriti, kanceri, HIV e shumë sëmundje të tjera. Shitjet e kanabisit mjekësor parashikohen të arrijnë 5.9 miliard dollar në 2019, nga rreth 24 milion pacient të vlerësuar për përdorimin e tij. Në Shqipëri, kanabisi shihet me sy tjetër. Për këtë çështje, Vendi ynë ka ndërmarrë një lëvizje radikalisht të kundërt me atë që po vërehet në mbar botën. Vendosi të hyjë me shpatë plantacioneve të kanabisit, në të njëjtin moment kur vende të tjera i gjenin po të njëjtës bimë virtyte të manitshme terapeutike, për të mos thënë financiare. Fitimet që parashikohen në vitet e ardhshme nga tregtia e kanabisit mjekësor llogariten në 10 miliarda euro. Ndërkohë që pacientëve shqiptar u mohohet e drejta e trajtimit shëndetësor me kanabis. Përderisa smundjet nuk diferencojnë, i zënë si qytetarët shqiptar dhe ata të pjesës tjetër të botës, nëse vari që ka një përmbajtje të tillë është farë që jep një rezultat pozitiv, ose mendohet se jep një rezultat pozitiv, nuk ka pse të ngurohet dhe mos ta përfitoj këtë rezultat pozitiv dhe qytetari shqiptar. Kultivimi dhe trafikimi i kanabisit në Shqipëri e ka zanafillën në fillim të viteve 1990, fillimisht duke u kultivuar në zonat Sarand, Delvin dhe Gjirokastër, dhe më pas në të gjithë qarqet e vendit. Ambasadorët e vendeve europiane i kanë bërë presion të vazhdueshëm Shqipërisë për të pastruar vendin nga kanabizimi. Veçanërisht, ishte Italia që kërkonte një gjë të tillë, pasi kanabisi që prodhoi në vendin ton eksportohej drejt Italisë dhe Greqisë. Por, ajo që bie në sy, ishte fakti se shteti fqinj përshëndeste aksionin e policisë shqiptare. Por ndërkohë në shtator të po këtij viti, Italia japi dritën jeshile kanabisit për qëllime mjekësore. Dhe kjo nuk ndodh vetëm në Itali. Që prej vitit 2003, me recetë, mund të blesh në farmacitë holandeze kanabis mjekësor natyral ose të përpunuar. Holanda është vendi që zotron të vetmen fabrikë në Europë, Bedrocan, e aftë të prodhoj kanabis të analizuar dhe të certifikuar në 4 varietete, sipas sasisë së molekulës THC, molekula bazë e kanabisit. Në vitin 2008, Gjermania autorizoi kanabisin mjekësor vetëm me recetë mjeku. Por recetat u dhanë vetëm për 7 pacientë gjithsej në të gjithë Gjermaninë. 3 ilaçe kanabisi u autorizuan. I pari, Sativex, por dhe Dronabinoli dhe Nabiloni. Nga këta të tre, vetëm Sativex që shërben në rastet e sklerozës së shumëfisht, u rimborsohet pacientëve nga sigurimet sociale gjermane. Përballë një çmimi shumë të lartë që duhet marrë përsipër buxheti publik për të rimbursuar ilaçet e shtrenjta me bazë kanabisi, Gjermania ndryshoi legjislacionin e saj më 2012 dhe u lejoi pacientëve që të blejnë në farmaci kanabis bruto, meqense kushton më lirë se kanabisi ilaç. Në 22 korrik 2014, Gjermania shkoi dhe më larg kur drejtësia, për herë të parë, u lejoi 3 pacientëve që të kenë mundësi që ta kultivojnë vetë kanabisin në shtëpinë e tyre për përdorim mjekësor, me një autorizim të posaçëm nga Zyra Federale e Narkotikëve. Edhe Spanja e ka lehtësuar shumë legjislacionin e saj kundrejt kanabisit gjatë viteve 2000. Shitja e kanabisit si drogë përbën vepër penale, por konsumi i kanabisit për arsye mjekësore nuk është ndaluar. Bima e kanabisit mund të kultivohet për këtë qëllim në shtëpi ose nëpërmjet shoqatave apo klubeve të specializuara. Janë dhe një seri vendesh të tjera që i kanë hapur rrugën kanabisit mjekësor, qoftë duke importuar, qoftë duke e prodhuar vetë. Deri më tani, 13 vende të BE-s kanë legalizuar përdorimin e marijuanës për qëllime mjekësore. Vendi i parë në Ballkan që lejoi pacientët që të blejnë dhe përdorin me ligj produkte të marijuanës ishte Kroacia. Ndërkohë që në vitin 2016, Maqedonia e Veriut ndryshoi legjislacionin e saj duke legalizuar kanabisin për qëllime mjekësore. Ne kemi parapar që të legalizojmë aktivitetin e kanabisit medicinal
lejohet kultivimi i kanabisit medicinal vetëm për qëllime mjekësore dhe shkencore në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Në industrinë e prodhimit të kanabisit për qëllime mjekësore është përfshirë edhe familja e kryeministrit Maqedonas Zoran Zaev. Kushëriri i tij, Trajqe Zaev, është njëri nga investitorët më të mëdhenj në këtë industri. Donesen je zakon pred nekoliko godini sa koji jasno se odreduva tu условите koji što određen ekonomski subjekt treba da ги задоволи за да добие лиценца за одгледување на канабис за медицински цели. Во рамките на Министерството постои комисија која што ги одредува критериумите по однос на просторот, опремата и кадарот за издавање на ваква лиценца и понатаму таа дозвола после авторизирањето од страна на Министерството за здравство важечка станува тогаш кога ќе помине соодветната процедура во владата на Република Северна Македонија. Së fundmi, në opinionin publik u shkaktuan shumë polemika lidhur me statusin e sipërmarrësit amerikan Mike Stroumaitis, i cili merret me këtë industri. Hey, how are you guys doing? Sipërmarrësi multimilioneri i kanabisit në Amerikë njihet në rrjetet sociale si Big Mike, mbreti i marijuanës. Ai është pronari i kompanisë lider në botë me produkte kanabisi me emrin Advanced Nutrient. Kjo kompani shtrihet në 93 shtete, përmes së cilës sigurohen fitime në miliona dollar. Pas një takimi me kryeministrin Zaev dhe ministrin e shëndetësisë, Venko Filipçe, ai deklaroi se Maqedonia e Veriut ka një potencial të madh në prodhimin e kanabisit dhe se ndihet i ngazëllyer që do të jetë pjesë e shndrimit të Maqedonisë së Veriut në njërin prej superfuqive të para të prodhimit të kanabisit në Evropë. Në kontekstin ekonomik pritet që tyrat buxhetore të trefishohen dhe në këtë kontekst ne kemi projektuar hyrje buxhetore mbi bazë vjetore në një vlerë prej 100 milion euro gati çdo vit. Harta e vendeve që po rregullojnë me ligj trajtimin e çështjes së kanabisit sa vjen e zgjerohet. Ndërkohë që në Shqipëri mbetet e palishme çdo formë mbajtjes, shitjes, transportimit apo kultivimit të kësaj substance. Sa më shumë që policia shqiptare lufton kultivimin e kanabisit, aq më shumë duket se ky i fundit po fiton territor. E gjithë kjo situatë ka ndikuar në rritjen e përdorimit të drogës te të rinj shqiptar. Qendra Evropiane e Monitorimit për Drogën dhe Varësinë nga Drograt ka bërë të ditur se 7.9% e të rinjve përdorin kanabis dhe 3.6% përdorin kokainë. 1 në 10 persona pohon se ka përdorur një herë kanabis gjatë jetës së tij. Maqedonia e Veriut e ka parë industrinë e kanabisit mjekësor si një mundësi të mirë për të nxitur zhvillimin ekonomik të vendit. Top Story do të shfaqë në këtë dokumentar se si ushtrohet ky aktivitet në vendin fqinj, efektet shëndetësore dhe financiare. Ky biznes nis në vitin 2016 ku ndryshua ligji, i cili tashmë do të lejonte kultivimin, tregtimin dhe shitjen e kanabisit për qëllime mjekësore. Затворен простор за одгледување, односно растење на канабис за медицински цели со специјални лампи. Сметаме дека ова е исклучително добро поле, еден исклучително добар сектор во кој што навистина може да се инвестира, заради што ние го потребуваме бизнес секторот да инвестира, а за сметка на тоа вистински бенефит да види нашата држава во смисла на раст на економијата, придонес кон бруто домашниот производ, понатаму вработување. Pas ndryshimit të ligjit, menjëherë u licencuan 23 kompani nga autoritetet maqedonase, ndërsa janë në pritje edhe 30 të tjera. Ekspertët e fushës në Maqedoninë e Veriut janë skeptik për të ardhmen e këtyre bizneseve, sepse ata nuk duhet thjesht të prodhojnë kanabis, por duhet të kultivojnë kanabisin mjekësor. Many of the companies in Macedonia that are opened, most of them, they don't know what they are doing. They don't know the advantages of the business, and I can say that it's very serious business, and they don't know, some of them, they don't know what they are getting into. So that means that maybe 80 to 90% of the companies in Macedonia, maybe they will not have a successful story. Because most of them, they don't know what they are getting into.
Maqedonia e Veriut e ka fokusuar legalizimin e kanabisit për qëllime mjekësore në 3 shtylla kryesore: ekonomike, juridike dhe sociale. Në aspektin ekonomik, industria e kanabisit do të gjenerojë të ardhurat të majme si dhe vende të reja pune. Ekonomski jedan aspekt gledano, smatram дека овој интерес за инвестирање во канабисот наистина ќе придонесе за економијата. Заради тоа што очекуваме да придонесот кон бруто домашниот производ биде околу 1%, односно сума на пари некаде околу 100 милиони евра. Понатаму правиме измени во законот кои што ќе значат прво дозвола да се извезува цвет, работници сите со соодветна едукација во сферата на фармацијата, во сферата на агрономијата. Legalizimi i kanabisit për qëllime mjekësore redukton kostot për ndjekjet penale. Në kontekstin legal reduktohen kostot e prokurimit dhe përndjekjeve penale. Një aktivitet që dikur ka qenë kriminal tani më nuk është kriminal dhe kemi edhe reduktime në kostot e përndjekjeve penale. Por pavarësisht legalizimit, janë vetë mjekët që konfirmojnë se tregu i zi ka shumë përparësi në Maqedoninë e Veriut, edhe pse është i gabuar. Pacientët e kërkojnë në tregun e zi vajin e kanabisit, pasi kushton më pak. When we mention cancer, of course, they go more to the legal market. What they usually do now, there was a study also on neurology that's also for MS. It's the same results. They usually go for the legal oils for a month, 2 months. They will see that there will only be small benefit. And then they will go to the black market and try from the black market and see how that works for them. And they usually stay with the black market, unfortunately. Yes, the main thing is also the price. The price is cheaper on the black market because it doesn't have any regulation. It's just something that people have grown and made into oil. It's not made in a lab. It's not quality tested on anything. So that's why, and it's mainly the price. When you buy something from the black market, you're never sure. You're never gonna be sure what you are getting and what you are buying, because that's why endocannabinoid system, we are all different. So that means you never know what kind of cannabinoid it will work for your organism. Vaji i kanabisit në tregun e zi në Maqedoninë e Veriut është më i lirë se ai që shitet në farmaci. Vajin e kanabisit në tregun e zi mund ta gjesh edhe me 100 euro. Referuar ndikimit social që ka legalizimi i kanabisit, Ministri i Shëndetësisë në Maqedoninë e Veriut thotë se të gjithë pacientët me sëmundje të rënda do të trajtohen dhe kurohen në mënyrë më dinjitoze. До сега се јасно одредени повеќе индикации, пред се користат за третман на болка, пациенти со онколошки заболувања, понатаму кај невролошки заболувања, мултиплекс склероза и таму каде што навистина има добар ефект, тоа е во третманот на епилепсијата. Значи, кај сите овие индикации, така и кај нас законот напред може да препишува доктор невролог, доктор онколог ваков еден препарат и тоа да видат како крајен бенефит, тоа да го осетат токму пациентите. Top Story ka parë nga afër mënyrën se si kultivohet kanabisi për qëllime mjekësore. Ajo që bie në sy fillimisht është fakti se çdo gjë është e rrethuar dhe në kushte të larta sigurie. Rregulli i parë që duhet të zbatosh kur hyn në një ambient të tillë është veshja speciale. Më pas, kushdo që hyn në dhomat ku kultivohet kanabisi, duhet që të kalojë dhomën e sterilizimit. Bima e kanabisit që shihni në këto pamje ka 2 javë që është mbjell. Koha që i duhet për të rritur është 2 deri në 6 muaj. Jam dikon për 3.000 euro dhe 4.000, 5.000 mgarët euro për 1 kilogram lule. Bëhet fjalë për lule. Për momentin ne kemi një 3.000 bim, kurse në të ardhmen mendojmë 20.000, 30.000 bim. Kështu që mund të shkon deri me 1.000 kilogram prodhimin lule kështu. Pasi bima ka arritur pjekurinë e duhur, fillon prerja e luleve. Punonjës të veshur me doreza dhe maska bëjnë pastrimin paraprak të bimëve të mbledhura. Më pas, i kalojnë në makinerinë që është për pastrimin më të hollësishëm të tyre, duke i ndarë lulet nga gjethet.
Hapi i radhës në këtë proces është tharja e bimës. Por para se të kalojë në dhomën e tharjes, duhet që të ndahet në qese me peshë rreth 2 kg. Më pas bima kalon në dhomën e tharjes. Këtu duhet të qëndrojë 3-4 ditë në këto rrjeta me një temperaturë të përcaktuar nga specialisti. Sasia e bimës së tharë që mbetet nga 2 kg që ishte njom, shkon në rreth 500 gram. Gjatë procesit të kultivimit të kanabisit me llamba, disa nga boqet e bimës janë më të mëdha e disa më të vogla. Ato ndahen duke u paketuar në qese të ndryshme, ku çdo qese ka kodin e saj, peshën e bimës, datën e paketimit, si dhe kodin e marsit. Nga bima e kanabisit, përdoren të gjitha pjesët e saj që nga kërceli e deri te lulja. Kanabisi është në përgjithësi është një bimë që mund të përdoret total, sigurisht, komplet, po në këtë mes më e rëndësishmja është lulja. Se lulja është ajo që ndikon në është THC-ja më e larta, më kualitative. Që të kena një bimë të shnetshme, duhet të ketë çdo gjatë që i përket saj tjetë në zhvillim. Kjo është një bimë që mund të përdoren edhe gjethet, kërceli. Kërceli në këtë rast përdoret për CBD, ku ka shumë pak THC. Kurse THC-ja kryesore që intereson njerëzimit në shumë drejtime kuruse, është lulja. Kanabisi mjekësor, vlerën më të madhe të përfitimit ekonomik, e ka kur kthehet në vaj, pasi përdoret për trajtimin e sëmundjeve të ndryshme. Si pas specialistëve, nga 1 litër vaj kanabisi fitohen deri në 95.000 euro. Procesi bërjes së vajit të kanabisit kryhet nga njerëz të specializuar dhe nga makineri të posaçme për realizimin e tij. Kjo për të patur një cilësi sa më të lartë të vajit të kanabisit. Shumë njerëz në vende që nuk është i lejuar përdorimi i kanabisit për qëllime mjekësore e prodhojnë atë në kushte shtëpie. We usually explain to the people that it doesn't matter the percentage, the dosages that is what is matters. But when you buy it from the black market, you want to buy higher percent because you get more dosages for the same money. So, but it's generally a good oil. It's with at least for cancers or cancer, multiple sclerosis and other autoimmune disease, it is at least 55% of THC. So it usually goes in the black market. It goes 50, 55, 60% to 65 and even more. Kanabisi që kultivohet me llampa ka THC-n më të lartë dhe është më cilësor, ndërsa kanabisi që prodhohet në ambiente të jashtme ka përqindje më të lartë të CBD-s dhe është i cilësuar si kanabis industrial. Gjatësia e një bime kanabis të rritur në natyrë mund të shkojë deri në 4 metra. Nga kjo bimë përdoren të gjitha pjesët e saj. Gjethet dhe lulet mund të përdoren për prodhimin e produkteve të ndryshme kozmetike, ndërsa kërceli përdoret në industrinë e tekstilit. Pra, kërceli përdoret për prodhimin e veshjeve që sot janë nga më të shtrenjtat ose për prodhimin e litarëve të anijeve. Edhe bima të kultivohet në ambiente të jashtme, ku lartësia e saj mund të arrijë nga 2 metër deri në 4 metër. Edhe të kërceli i saj përdoret në industrinë e veshjeve, është i cilësi e tepërt të mirë, sa është shumë e fortë, është shumë elastike. Fibra ka shumë fibra kërceli i saj. Farmacit në Maqedoninë e Veriut ofrojnë tashmë në mënyrë legale vaj kanabisi për pacientët. Vaji që shihni në këtë farmaci në Tetov ka përmbajtje CBD dhe tregtohet pa recetë. Pra, kushdo që ka nevojë për qetësimin e dhimbjeve të ndryshme, mund ta marrë atë lirisht me një vlerë prej 25 euro. Pa recetë, pacientët mund të marrin edhe disa kremra me kanabis në këtë farmaci. Këtu kemi disa produkte me vaj kanabisi. Kjo është vaj 7%, ndërsa këto të dyja, njëri është krem i ngrohtë, i nxehtë, ndërsa tjetri është një krem i ftohtë. Kremi i ftohtë përmban vaj kanabisi
dhe përdoret për dhimbje ose lëndime sportive më shumë, ndërsa ky kremi është kremi nxehtë, njëjtë me vaj kanabisi, zakonisht i përdorin personat më në moshë që kanë dhimbje reumatike për shembull. Kremi kanabis 10 euro është, ndërsa vaj është 25 euro. Mjeku shpjegon për Top Story se ka lloje të ndryshme të kanabisit dhe që kanë efekte të ndryshme. Ai na demonstron se si përdoret një lloj vaji, të cilin mund ta përdorin edhe fëmijët për sëmundje të ndryshme. Përfshi ata që janë të prekur nga autizmi. The extract that we have here at the moment is non-psychoactive, so even kids can use it, and it has very low side effects. This can have a lot of positive effects from pain, from different kind of pain, especially chronic pain, anxiety, depression, stress, epileptic seizures. This is something that is very common in the medical cannabis industry and in the whole medical cannabis thing, because there are a lot of studies now that are already done, and we have very good results in children, for example, who are resistant to other medications. So other medications don't work, but this works for them. It's a very good thing to use when you have cancer. You need to use larger doses then, but it can have beneficial effects on the side effects of the chemotherapy, also on some of the effects of the cancer, like the pain and the whole mental state and everything. It also works very good for diabetes, for a lot of autoimmune diseases and everything. Sipas ligjit të Maqedonisë së Veriut, për tregtimin e barnave narkotik dhe psikotrop, kanë të drejtën vetëm disa farmaci të shesin vajin e kanabisit me përmbajtje THC. Top Story ka gjetur një farmaci në Shkup që tregton vaj kanabisi, i cili mund të merret me 2 receta, një prej të cilëve e mban farmacia dhe tjetra dorëzohet në polici. Këto që jeni duke parë në pamje janë disa formë-doza të ndryshme të vajit të kanabisit me THC. Sipas zbulimeve shkencore, ky vaj mund të shërojë një numër të lartë diagnozash. Çmimi i vajit me THC është më i lartë se ai me CBD. Në bazë të përqindjes që ai ka, vendoset edhe vlera financiare. Në këtë farmaci, çmimi varion nga 150 euro deri në 200 euro. Edhe pse në Maqedoninë e Veriut është legalizuar kultivimi dhe përdorimi i kanabisit për qëllime mjekësore, ka ende kanale të tregtimit në të zezë. Pacientët që vijnë nga vendet fqinje që nuk e kanë legalizuar përdorimin e tij e marrin atë në tregun e zi. Specialistët u bëjnë thirrje pacientëve që të mos e blejnë në këtë mënyrë, pasi nëse nuk jepet nën këshillat e mjekut, mund të ketë efekte anësore, halucinacione, përgjumje, ankth dhe dhimbje koke. As I mentioned before, it differs with different kind of extracts. So some of the extracts don't have really side effects, but some of the negative effects can be like, I said, paranoia, hallucinations maybe, so oversleepness, so people are very sleepy, they sleep maybe 16 hours a day. Ndërsa Shqipëria mori përgëzime nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian për aksionin kundër kanabisit, një deputet i mazhorancës propozoi legalizimin e kontrolluar të tij. Në nëntorin e vitit 2014, opinioni publik dhe politik në Shqipëri filloi të vlonte nga ideja për legalizimin e kanabisit për qëllime mjekësore. Ish deputeti i Partisë Socialiste, Koço Kokdhima, i propozoi ministrit të bujqësisë legalizimin e kultivimit të kanabisit si bimë mjekësore. Kjo veprimtari ilegale në Shqipëri prodhoi një brand, një markë kanabisi shqiptar, i cili kishte karakteristikat dhe vlerat e veta në tregje. Ju shkon mendja juve që ta ruani këtë gjë dhe të licenconi këtu për eksport për industrinë farmaceutike një prodhim të arsyeshëm, apo thjesht ne duhet ta zhdukim sepse ne kemi frikë, europianët nuk kanë frikë të licencojnë njerëz e tyre që të prodhojnë me kontroll duke pagu taksa, ndërsa ne kemi frikë se mos na quajnë të tjerët që mos na identifikojnë me këta që prodhojnë drogë dhe kanabis ilegalisht. E shfrytëzoj këtë rast parajysh dhe bashkë me ju për t'i bërë thirrje të gjithë atyre që kanë menduar se ai vjetshmi ishte vetëm një aksion, apo që kanë marrë kurajo për të mbjellë kanabis, qoftë dhe të nxitur,
nga debate për legalizimin e hashashit, të mos i hyj, askush të mos i hyj kësaj rrugë, duke mbjell kanabis, sepse është rruga e krimit. Sepse asnjë rrënjë në tokë dhe nën tokë nuk do lejohet të furnizojë tregun kriminal drogës në Shqipëri apo jashtë Shqipërisë. Le ta lëm pas debatin politik për këtë çështje dhe të merremi me faktet nëse Shqipëria ka vërtet interes për legalizimin e kanabisit mjekësor. Nëse i referohemi ligjit aktual, kultivimi dhe përdorimi i kanabisit edhe për qëllime mjekësore është i ndaluar në Shqipëri. Ligji jonë, këtu referohemi ligjit për substancat psikotrope, nuk ka asnjë lloj parashikimi apo më saktë nuk e lejon përdorimin e kanabisit si një përbërës për pjesën e medikamenteve. Kjo është një nga arsyet që në Shqipëri është pa lejueshme edhe kultivimi i kanabisit si bimë, pavarësisht qëllimit që është qëllime medicinale. Shqipëria është një vend që ka patur dhe vijon të ketë kultivim të kanabisit. Kjo tregohet edhe nga statistikat e vetë organeve shtetërore. Trendi ka qenë në rritje deri në vitin 2016, pra nga viti 2013 deri në vitin 2016 që u arrit piku rreth 1600 procedime penale vetëm për kultivim, por duhet kemi parasysh që ky kultivim, të paktën nga statistikat, nuk duket që të ketë lidhje me pjesën medicinale, por është kultivimi i cili ka qenë për qëllim të lëndëve narkotike dhe kryesisht për trafikimin e tij jashtë kufive të Shqipërisë. Ne jo vetëm që nuk kemi asnjë përfitim nga kanabisi azgjësuar, por shteti shqiptar ka kosto për mbajtje në burg të kultivuesve. Nëse do të bënim një përllogaritje sa i përket shpenzimeve që kryen shteti për procedimet penale, rezulton se një i burgosur që vuan dënim i kushton shtetit shqiptar rreth 25 euro në ditë, të cilat merren nga xhepat e taksapaguesve shqiptar. Me një përllogaritje të thjeshtë, kostot për të dënuarit për kultivim dhe trafikim të lëndëve narkotike arrin në 40.000 euro në ditë. Para këto që mund të shpenzoheshin në të mirë të shoqërisë. Shqipëria ndodhet në kushtet kur përdorimi i kanabisit për qëllime mjekësore është i ndaluar me ligj. Vetë qytetarët që vuajnë sëmundje të ndryshme e kanë sfiduar ligjin. Pacient pohojnë se kanë kërkuar të blejnë vaj kanabisi në tregun e zi, duke marrë përsipër edhe riskun se mund të dënohen nga ligji. Duhet legalizohet edhe për efekte mjekësore dhe për efekte anësore. Dëmon mëse jemi të blej ilaçet me lek tu. Po 4 muaj s'ka ilaç kimio, të kuqe dhe po e blej me lek. Kur shteti nuk e blej më të tjetrën, dhe japi me pika sipas mjekëve. Kujt i japi rezultate, japi kush si jep. Çka ka shkruajt Zoti do shkoj ke veni. Unë për vete kam porosit, pës është vështirë për ta gjetë. Kam porosit në Maqedoni, Maqedonia e lejon, ka ferma, ka të gjitha, kurse ne dole më të squtit në. Ky mjek nga Tetova ka pohuar për Top Story se vinë plot pacient nga Shqipëria që të furnizohen rregullisht me vaj kanabisi. Kemi edhe pacient nga Shqipëria. Personalisht kam një paciente nga Elbasani e cila me trajtimin e kanabisit ka në 7%. Atëherë ka rezultate të kënaqshme. Dhe vazhdojmë edhe me trajtimin e kësaj e cila vuan prej sklerozës multiplex. Në tregun e zi të Maqedonisë së Veriut gjejnë shërim edhe pacient nga vendet e tjera të Ballkanit. Pra mund të themi se shteti ynë fqinj po kryen turizëm mjekësor me kanabis. I get like 2 to 4 messages weekly from people from Serbia, Kosovo, or Albania who ask me where can they buy this, how should they use it, is it legal to buy it, do they need prescription from Kosovo and whatever. So yeah, I can say that that number is also getting higher and higher. Top Story verifikoi nëse mund të kalojë vaj kanabisit në 3 pika doganore. Sasia e vajit të siguruar në rrugë informale mundi që të hyjë në Shqipëri duke i shpëtuar kontrollave doganore. Të njëjtën gjë bëjnë edhe pacientët. Ata që ka nevojë për vaj kanabisi e kalojnë në mënyra nga më të ndryshmet në territorin shqiptar duke kryer një vepër penale.
Momenti që ti e blen një shtetit, patjetër që do kalosh kufirin e Shqipërisë me lëndën medicinale. Momenti që dhe këtu varion nga sasia, është sasia e lejueshme apo e palejueshme. Gjithsesi, për aq kohë sa ligji shqiptar nuk e lejon asdhënien me recetë për a fut tek substancat psikotrope shumë të rrezikshme dhe që nuk lejohen të jepen as për qëllime mjekësore në Republikën e Shqipërisë, patjetër janë kushtet e një vepre penale. Në Shqipëri, pretendohet se nuk përdoren preparate me kanabis, kjo referuar ligjit të kodit penal për barnat narkotik dhe psikotrop. Është paradoksale, sepse në vendin ton lejohen medikamente që janë vërtet të rrezikshme, por jo ato me përmbajtje kanabisi. Ne pretendojmë që qytetari shqiptar nuk përdor preparate të kanabisit. Unë nga eksperienca ime farmaceutike e hedh poshtë si përgjigje, them jo, qytetarët shqiptar e përdorin. Origjina, burimi nuk ka qenë Shqipëria. Kanë qenë vendet rreth e qark, brenda rajonit ton, ku e kanë të legalizuar përdorimin e tij. Cili ka qenë përfitimi? Nëse ka qenë për stadet terminale të një diagnoze, ka lehtësuar rrugtimin drejt fundit të jetës së një qytetari. Pra ka lehtësuar atë dhimbje që ne deri diku e kemi qetësuar me një morfin, me një tramadol. Përdorimi i kanabisit për qëllime mjekësore ka një historik të ershëm edhe në Shqipëri. Deri më sot, përdorimet në vendin ton nuk janë dokumentuar ende, por vinë si dëshmi të njerëzve të ndryshëm. Nëna tona e mbilli në kopës, siç më ka thënë mua, e për t'i vënë gjumë kalamajt. To barnat mjekësore, për shembull nga natyra, përdoreshin dhe një nga këto barna ishte edhe kanabis, që e përdorin atë, ose ashashi, që e përdorte, e zjede, e jepte fëmis, e qetësonte, e zinde gjumi, e tjera, e tjera. Shoqëria shqiptare është mes dilemës së madhe, nëse duhet apo jo të legalizohet kanabisi për qëllime mjekësore. Na duhet legalizohet kanabisi për efekte mjekësore, pra bajnë kanabis ta përdorin atë pacientë që bojnë nga smundje tumorale? Për mua, jo. Unë ka punuar dhe polici. Ajo i dhe gishit të metorën, i prish më shumë aqë. Ne me kemi ligj që nuk lejohet dhe po punohet. Që po marim, po nuk gjesh për ti, po jo, ja ka bjali 2 vjetë këtu. Ato pa e përdorin vetë. Mjekësia pa e përdor. S'është me ligj, pra, si mendoni? Jo, nuk është me ligj. Me ligj, për mendimin tim, jo. Qësa është syshme, shteti ta legalizoj. S'marrë vesh nga do punë, qatë tem. Për mua jo. Pa, me qenë me recet nga mjeku, sigurisht, mirë dhe t'ishte. Mjeku e din më mirë se çdo kusht tjetër. Se sa duhet përdorur, kur duhet përdorur. Po pse jo, përderi sa kjo është vërtetuar që ndikon është për të mirën e pacientëve që kanë probleme me kjo natyrë, pse jo? Që shumë edhe pak të legalizohet. Të legalizohet. Pse mos ta pim shehur, më mirë ta legalizojmë. Ju a keni dikush që merr ndaj kanabis? Kam njerëz të mi që e pin. Shqipëria kultivon afërsisht rreth 40% të bimëve medicinale. Dhe midis bimëve medicinale është edhe kanabisi që përdoret për qetësimin dhe trajtimin e një sër diagnozash. Për aq kohë sa kjo bimë rritet në ilegalitet, mund të pasurohen vetëm një grup njerëzish në mënyrë të palishme. Të ardhurat nga kanabisi në rrugë informale në Shqipëri janë mbi 250 milion euro. I gjithë të ardhët që mund të ketë, ose ajo që i themi ne, për shembull që mund të vinë këto të ardhura në rrugë të shtrëmbur, në rrugë të formaliteti që nuk deklarohen, janë rreth 250 milion euro të ardhura. Por në qoftë se ne e përpunojmë këto në Shqipëri dhe ngrem fabrika përpunimi që ne të nxjerrim ilaçe, ashtu kuptohet që të ardhur mund të rritet edhe 2 fish. Pse se ti nuk do ta shesësh më për shembull 1 kilogram kanabis të pa përpunuar me X euro, por do ta shesësh me 2 fishin, sepse ajo do dalë ilaç. Le ta analizojmë ligjin që ndalon prodhimin dhe tregtimin e narkotikëve në vendin ton. Nëse njëri nis prodhimin dhe trajtimin në mënyrë ilegale të kanabisit, ai rrezikon deri në 15 vjet burg. Neni 283 i kodit penal, që referohet prodhimit dhe kultivimit të narkotikëve, parashikon dënime që variojnë nga sasia e kapur deri te organizimi i grupit apo edhe nëse vepra është e përsëritur. Ligji dënon çdo person që kapet me 100 gram kanabis sativa nga 1 deri në 5 vjet. Nëse sasia është më shumë se kaq, por nuk i kalon 1 kilogram,
dënimi shkon deri në 7 vjet. Nëse sasia e kapur është mbi 10 kg dhe vepra është e kryer në bashkëpunim dhe është e përsëritur, rrezikohen deri në 15 vjet burg. Le ta thjeshtojmë pak më shumë temën që të kuptohet më qartë se çfarë situatash krijohen kur është ilegal dhe kur legalizohet përdorimi i kanabisit për qëllime mjekësore. Nëse i referohemi çmimeve të trafikimit të kanabisit, për 10 kg kanabis sativa do të fitoheshin rreth 40.000 euro. Gjithashtu, prodhuesit dhe tregtuesit e tij do të rrezikonin burg deri në 15 vjet. Do të punonin në terren të vështirë. Shteti nuk do të siguronte të ardhura dhe do të kishte rritje të krimit. Në të njëjtën kohë, do të kishim rritje të numrit të përdoruesve. Në rastin tjetër, kur dikush do të pajiset me licencë për të prodhuar kanabis për qëllime mjekësore. Në 10 kg kanabis do të përfitojë 1 litër vaj kanabisi. Prej tij do të siguroheshin rreth 95.000 euro të ardhura. Në rastin e këtij prodhimi, nuk kemi vepër penale e në të njëjtën kohë ndihmon pacientët që kanë nevojë. Do të kemi një ulje të numrit të ndjekjeve penale, ndërsa buxheti i shtetit do të siguronte mbi 100 milion euro të ardhura në vit. Në një kohë kur shteti pretendon se në Shqipëri nuk prodhohet as tregtohet më kanabis, Top Story sjell në mënyrë ekskluzive prodhimin e vajit të kanabisit në kushte shtëpie. Duke parë këto pamje, kuptohet se në Shqipëri vijon kultivimi dhe tregtimi i kësaj bime në mënyrë të palishme. Ai rrëfem për Top Story mënyrën si përgatitet vaji i kanabisit, por edhe frikën e pasigurinë që e shoqëron gjatë gjithë kohës. Ky është një proces shumë i thjeshtë që mund ta bëjë kushdo në shtëpinë e vet. Si fillim marrim domethënë boçet e kanabisit, edhe i grim në copa të vogla për ta përhapur sa më mirë rezinën. Tani mbasi kemi coptuar 100 gram kanabis, duhet shtojmë 1 litër alkool, që duhet jetë mbi 90 gradë e sipër. Do ta lagim komplet në mënyrë që kanabis të zhytet. Do ta lëmë diku të gjysore, do ta mbyllim, i vëmë kapakun, që alkooli të rri bashkë me kanabisin e mbyllur për një periudhë kohë. Pas gjysore që lëmë kanabisin me alkoolin, që të bëjë efektin, do e kalon që do bëhet procesi kullimit, që do kalohet nga krenat e ena e zjeres, ku në fund do ngeli vetëm vaji. Do sigurohemi që i gjithë lëngu të bjerë i poshtë. Tani pas e kemi kulluar alkoolin, do edhim te ena që do zjetë. Zjarri duhet të ngadalt, pasi nuk duhet të arrit temperaturën 150 gradë. Nëse arrit temperaturë të lartë, fillon avullon dhe të cënë. Këtë dhe vëmë dhe vatër e zjarrit. Edhe duhet sigurohemi që dhoma ku bëhet procesi i avullimit të jetë ventiluar mirë, sepse alkooli lëshon një erë shumë të rëndë, mund të bien edhe të fikët. Tani duhet presim derisa filloj të avulloj uji, që të filloj të nxefi dhe alkoolin, dhe pastaj fillon procesi i avullimit të alkoolit. Në fund do ngeli vetëm vaji i kanabisit. Kjo që mund zjasi diku të 1 orë gjys, 2 orë, varet. Tani kanë kaluar 2 orë nga procesi i avullimit, dhe kjo është si duhet duket në përfundim. Kjo duhet lënë të ftofet dhe është gati për përdorim. Personazhi X është njëri i cili ka nisur të merret me këtë punë që në moshë të vogël, për shkak të varfërisë që po kalonte familja e tij. Tani jam bërë gati 7 vjet, e kam filluar moshë të vogël për arsye ekonomike normalisht si çdo njeri tjetër. Shpërndajmë në gjithë Shqipërinë, po gjithashtu ka edhe në shtetet fshinja, por normalisht me miq, me të njohur, me kontakte, pasi kemi shumë vite që e bëjmë, të edhe klientët e dinë.
Ne nuk punojmë me sasi të vogla. Kjo është thjesht sa për t'ja u treguar që kushdo mund ta bëjë në shtëpinë e vet. Si çdo gjë e jashtëligjshme nuk vjen me çmim të ulët. Çdo kush që merr me këtë punë di shumë mirë çfarë po rrezikon, duhet ta bëjmë. Tani nuk është më problem, por rreziqet i kemi parasysh. Detyrohen ta marrin këtu për arsye sepse nuk mund ta marrësh nga shtetet e tjera ta sjellësh në mënyrë të lishme. Kështu që detyrohen ta marrin në mënyrë të jashtëligjshme brenda në Shqipëri, pasi shohin që i ka bërë efekt për atë që ata prokurojnë, normalisht që vinë dhe marrin prapë në mënyrë të vazhdueshme, derisa mos i nevojitet më. Por nga në çështja është smundja e pacientit për të kuruar, por që normalisht është e kushtueshme, sepse siç ju thash është e jashtëligjshme dhe ne rrezikojmë me punën që bëjmë. Ne merremi vetëm me pjesën e prodhimit dhe shitjes, pasi domethënë për pjesën e marrjes të dozës për ilaç duhet të konsultohen me mjekun. Kjo është vetëm ajo që merremi ne, vetëm me përbërjen e vajit. Në Shqipëri, çmimi i vajit të kanabisit ndryshon në bazë të sasisë. Në tregun e zi, ai është më shtrenjtë. Për sasinë që kemi në këtë pjatë, çmimi shkon deri në 200 euro. Nëse edhe Shqipëria do ta drejtonte diskursin për legalizimin e kanabisit si Maqedonia e Veriut, i duhet të bëjë vetëm disa ndryshime në ligj. Në aspektin mjekësor, tregu i zi ekziston në faktin e gjetjes ose jo të një medikamenti. Nëse qytetari gjen të gjitha format dhe mënyrat për të përfituar kundrejt problemit shëndetësor, çfarë rëndësie kanë ngërset ligjore? Nëse i referohemi ligjit për barnat narkotik dhe psikotrop, në Shqipëri, lejohen molekula që janë më të rënda se ato të kanabis sativa. Në këto kushte, do të duhej që vetëm të zgjerojë grupi barnave narkotik. Nëse ne jemi para një realiteti që pacienti ka nevojë dhe po gjen forma dhe mënyra ti marri, nuk shoh pengesë që barna të kësaj natyre të futen në Shqipëri dhe kundrejt po të njëjtës formë rigoroze të përshkrimit dhe të dhënies të mundsohen atij që ka nevojë. Në fakt, kanabisi do apo s'do ti, pavarësisht se ti e pegon, në Shqipëri ka marrë një lloj qytetarie. Do me thënë që njerëzit njihet me këtë bimë dhe ja kanë parë hajrin kësaj bimë. Kështu që ne e kemi më të lehtë për mendimin tim, duke nxjerrë ca ligje edhe nga kuvendi, për të realizuar këtë. Se njerëzit janë familjezuar, kjo nuk është një gjëre që do futet në Shqipëri. Brenda pak viteve, është parashikuar që kanabisi të legalizohet në të gjithë Europën. Në Shqipëri, ne humbasim mbi 100 milion euro të ardhura në vit nga prodhimi i kanabisit mjekësor. I mohim të drejtat jetësore të pacientëve, nxisim trafikimin e palishëm dhe krimin. Pyetja që të ndonë më tepër është se cila është arsyeja që Shqipëria po pengon prodhimin e kanabisit mjekësor.